Kush nuk zëhet për vajzat, ajo gabim. Shumë të bëjnë të lumëtur, me krejt senet. Shumë mërzitna, bile në gërbet, kur të qaj shumë mërzitna. Nëse që të video, po e shojnë vajzat në gërbet. Që e kështë thonë për mes kamerës, a kina i mesaj? O, ju kështë thonë që në të vinë, sa ti ka në unë atë sa ma shpesh. Për shëndetje. Mirë. Mirë, faleminderit. Po faleoni. Mirë. Ferizaj. A më tërmën? Sa fëmi keni? I kam 6 vojza e një djallë. Rekulli, 6 vojza e një djallë. Pa. Be cilë ti e majlidhët? Si pas ke 6 vojza e një djallë. Më da ma shumë me vojzat. Me vojzat, dhe që dorë një për asë rejtë, pas ke? E kam po, edhe vojzat, i kam mira. Ma të përzemër të më duke një vojzat. Qa të lidhë me vojzat, që e majlidhët? Se me djallë mirë, jam bashkë me to e me nusën e me krejt. Po dhe me vajzat. Dhe më thonë, gjithë shmërin e kima shumë me? Me vajzat. A më tërgonë, me vajzat, sa i ndonë ato sekret në djenë atë që i ki? I ndoj krejt, sekretet krejt, dhimt krejt me vajzat. Edhe më dimynë shumë, si me pare, si me punë, si me krejt. A dhe me pare këti vajzat? Shumë. Kuj ki vajzat? I kam jashtë në Zvicër. Zvicër. A më tërgonë, kam edhe këto vojza, se unë kam shumë vojza, 6 vojza, po jam e knaqët, e kam pëtën krejt temën. A dhe që i lasi zahënë se në vojzat? Shumë. Kush nuk zëhet për vojzat, a janë gabim. Që të bëjnë të lumëtur vojzat? Shumë të bëjnë të lumëtur, me krejt senet, me festa, me krejt, aty janë të regullta. I pas ka dhe jashtë, a më dërgonë sa më rëzit e shkurit për cjallë, vojzat? Shumë mërzitna, bile në gërbet, kur të qaj shumë mërzitna. A vinë shpesh me vizitu? Po, qështja, shkojone, atë vine. Po, kufirin kur të posh, atëhere jeshën me mërzitër. Po, po shkojnë të ashtë për një ditë matë mirë, për se këtu në Kosovë rrugat e vugla. Shka me bon këto? I kum shkollu e krejtë së mjetë marak edhe në përvenat mirë kanë ra. Se këto shumë e bënë, kësë me 2-300 euro. Që unë e vetë punaj, po kësëm përja dalë, kur qysh. Hala punon ti? Po. Kure këllit që a punon? Punoj më bënë këtë kërëkëja. Shumë mirë. Në falë, farë moshe ki? I kam 58 vjetë. Që kërë e? Jo, më bëj farë e rije. Në që më ka... Kësë në moshe më të këvashe e rije. Edhe djallit punon? Krejt punojna, dje me qika e krejt. Kësë përvarë kështë shumë për idealit? Ja, a heq. Kam porët e mija, ka du shkaj, shka du blej. O, te tja lipi dikuj e te jo në i kry punt. Kjo vezoja? Na. Dhe më thonë, ti nuk varës shumë për fjive? Ja, heq ve kërkujna. Ata që qënë për qef, më më dhëndi shka më ngapin, se kështo së cjo lipi kër. Kësë për qef, sa tja për të mija? Sot kanë qef vetë. Bakshishe sene. A më shumë bakshishe t'jamin qikat, a djali? Qikat. Qikat, bakshishe, ma shumë. Ma shumë qikat. Cila të më dashtë? Djeve dhe si kujtuhën në dësene, e ke po. Si kujtuhën, këtë përse si kujtuhën? Nuk e di. A më si kajnë fajt nusët këtu? Jo, moj nusëja. Kër dhe da naunë në djali, nusëja së në naunë kërë. A më dhe që shumë t'jem dikuhën? Së ku na të shpituina naunat e tyna, më përna naunë burë ja dikush. A dhe që nuk bon problem këtu, nusja? Ja, nusën e kam të mirë, shumë e kam të mirë. Edhe po jeton me ta? Po, bashkina. Që ka mandojnë për ato vjera që me nusës për kalojnë mirë? Që kajnë? Valoj, zdi atë e sonë e mirë e kalaj, nusja më thëtë mirë më nxesë, nusja më thëtë apo dë kafe, nusja më thëtë e shtronë bukën, krejt i banë nusja punë. Shumë mirë, e kam për familjes mirë. A dohet me prej nusë e mirë, për me kalu mirë, me ta? Dohet, aja është e sigurët. Po mësë për bëjnë shumë të thullë. Nëse që të video, po e shojnë vajzat në gurbet. Që e kështë thonë për mes kamerës, a kina i mesaj? O, ju kështë thonë që në të vinë, sa ti ka në unë atë sa ma shpesh. Se këtë ju desi në unë atë ma. Vinë, po, si pretë kërkosh, qaqë me gëzemë. Se e din vlerat nana, sot fëmija, përgjësi? Ja,
ma din shumë vlerën vajzat e mia. Edhe djali më ndonë shumë ama me vajza. Si drejt? Si drejt kërkan e cënit. Përshëndesim shumë. Këtë dhe një përshëndes juve. Shumë faleminderit. E faleminderit. Ta si që ta ku.